Një pjesë e banorëve të lagjes nëmër 14 në durës e njërë ndryshe edhe si zona e shkozetit, ndjehen të rezikuar nga mungesa e pastrimit të hapsira publike nga ndërmarja e shërbimit komunal. Shkuret e mëdha që tregojnë qartë në pamjet që nësielim, sot fshehin poshtyre një bunker të ndërtuar në peryudën e komunizmet. Prej vitesh ka një plan për prishjen e këti bunkeri dhe rivitalizimin e hapsirës që a i zë, por si në të shumë të në rasteve, ku premtohet dhe asgjë nuk bëhet, të njëjtin fat ka patur edhe kjo hapsirë. Mulimi i ti nga shkuret e shumë ta rezikon të gjdo dit jetën e fëmive, pasi ato janë këthyër të shmën në habitatin e shumë insekteve dhe zvaranikove. Gjdo pas dite djetra fëmi të palateve për rreth mblidhen dhe zhvillojnë lojrat të ndryshme shumë pranë këti vendi dhe prindrit e tyre të regojnë se gjithmonë të entojnë të largojnë fëmijet e tyre nga këj mjedis. Të vetë me njo që ata kërkojnë nga bashkia e dursit dhe ndërmarja e shërbimit komunal është rehabilitimi i kësaj hapsire, prishja e këti bunkeri dhe largimi i të gjitha shkureve që kanë zaptuar një pjesë të mirë të zonës. Zonë, ju jeni banore e kësaj lagje, qëfar problemi keni? pasër tjera dhe parë. Lera, gja pri, qa s'ka aty brënda? Qa ka? Vekë la ma dojë, dojë kapë dhe një gjordë uh -huh. e elmojë. Êshtë një bunkerë? Bunkerë është prishur? e la shuaj. Miskoja, qa s'gjetë është i bërë pislikë? Banojnë në zonën e lagjes 14 dhe problemi jonë është që këj bunkerë në thonë ka afrësisht 4 vite do në thonë që u prishë dhe më thonë dhe tani ka ngellik shuaj hapë, se që shindë. Fera dhe në thënë ka zaptuaj dhe në GPS-ën dhe tani Ka dhe shumë, do të thënë, sekte pa dëshyrush me zvarën një si gjepërin dhe reziko më shumë, do të thënë, pjesë në, në moshës së vogë, do të thënë, të fmive, pasi ato më shumë luajnë, do të thënë, pasi ne më shumë, do të thënë, jemi në aktivitetin ndryshme dhe plus banaj që ka në afë, do të thënë, që lejnë dy të shpive hapë, mund të futën bërënda. Kërkojmë nga bashkje, do thë, të thënë, që ta përishin, do të thënë, dhe ta pastrajnë, Banorët regojnë se të gjithë kanë djeni për këto situatë dhe e vetëmi arsye se vazhdojnë të alejojnë të tijlë gjëndje, është neglizhenca totale që kanë institucionet kundrejt shetsimeve që ngrejnë banorë të lagjeve të ndryshme në qytetin e dursit.